Ndahet nga jeta në moshën 78 vjeçare pas një ataku kardiak profesor doktor Sabit Brokaj. Sabit Brokaj lindi në Vlorë, gjatë okupimit italian të Shqipërisë, ndërsa pas studimeve ka dhënë kontribut të madh ndër vite, si mjek kardiolog, profesor dhe më pas si deputet dhe ministër i kuvendit të Shqipërisë. Karriera e Brokajt nisi në vitet 59-64, ku shërbeu si ndihmës mjekësor në një nëndetëse. Ndërsa pas diplomimit në Fakultetin Mjekësor të Universitetit të Tiranës, vazhdoi të shërbente si shef mjekësor i një brigade në Shijak. Më vonë nga viti 72 deri në 84, Brokaj punoi si kardiolog në Spitalin Ushtarak në Tiranë, ndërsa u thoi në Francë për të studiuar kardiologji dhe ekokardiologji në vitin 1982. Gjatë kësaj periudhe, Brokaj ishte një nga mjekët personal të Enver Hoxhës. Brokaj hyri në politikën shqiptare pas rënjes së diktaturës komuniste, duke u rreshtuar pranë Partisë Socialiste. Fillimisht shërbeu si ministër i shëndetësisë dhe më pas u zgjodh deputeti i Asamblesë Popullore. Në 97-ën Brokaj u emërua ministër i mbrojtjes, post që e ka mbajtur për 2 vite me radh. Mesazhin ngushëllimi për ndarjen nga jeta të profesor Sabit Brokaj ka shprehur kreu i shtetit Ilir Meta, kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi dhe ministra e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Teksa shpreti trishtuar për këtë ndarje të parakoshme, Meta shton se Broka ishte gjithmonë i angazhuar në çështjet kombëtare, edhe si deputet e ministër. Ndërsa bushsinë e krijuar me ikjen e profesorit, kreu i kuvendit Ruçi thotë se do ta mbushin kujtimet dhe respekti për këtë trim të mendjes e veprimit, për këtë njeri të jashtëzakonshëm që i shërbeu familjes, atdheut dhe njerëzve deri në çastet e fundit të jetës. Nga ana tjetër, ministra e shëndetësisë Ogerta Manastirliu shprehet se Sabit Brokaj do të kujtohet ndër breza për kontributin e çmuar në mjekësinë shqiptare.